Tani u lexova letrën e 12 antropologëve të Kosovës, reagimin e tyre për këtë vendim të qeverisë shqiptare. Cili është qëndrimi juaj personal për këtë vendim të qeverisë? Për transferimin e Institutit Albanologjisë tek Akademia e Shkencave. E Shqipërisë, se nuk është Shqipërisë, Shqipërisë. Se po transferon te Shqipërisë. Në rregull. Që të jemi korrekt. Unë mund të flas si historian i pamarur. Unë veproj prej 20 sa vjetësh fare po varr jashtë institucioneve shkencore. Kjo është zgjedhja ime. Unë nuk mund të shihem në këtë debat kështu në mënyrë cilësore, sepse nuk e njoh problematikën më së pari, dhe jam jashtë këtyne konsultacione. Por më gjithatë deshta të them se spaku sa i kompakto 2-3 ditë të fundit disa prononcime, unë po shoh se gjithë puna shkencore dhe akademike në Shqipëri po kërkohet që të reformohet, do të thotë në një farë mënyrë të kthehet aty ku ishte para 20 sa vjetë. Para 10 vjetë. Unë si historian i pavarur, deshta të them vetëm diçka. Për mua nuk ka rëndësi forma, po ka rëndësi përmbajtja. Institucionet shkencore në Kosovë dhe në Shqipëri, po në them, këto 20 vjetë të fundit, nuk ka qenë përputhje me kërkesat cilat i ka imponuar tranzicioni i dy shteteve tona. Nuk ka qenë, them, në atë aspektin, sepse ndërkombëtarisht, na jo vetëm që nuk kemi arritë të ruajmë ato të arritura që kishim në vitet 70-80, apo flas në përgjithësi për albanologji, raport me prezentimin e saj jashtë, por jemi mas në shumë pikpamje. Na, për shembull, edhe zoti profesor Ece ka i din se shkenca jonë nuk është prezentuar në institucionet ndërkombëtare ashtu si do duhej të ishte. Dhe këtu, me ndonjë përjashtim të arkeologjisë dhe gjuhësisë, ku flasë për SBA dhe për institucionet tjera, na nuk kemi fare të pranishëm. Për shembull, në për institutet amerikane, universitetet amerikane, në për bibliotekat amerikane, mungojnë tekstet elementare të historisë së Shqipërisë. Nuk ka asnjë tekst për kthim në gjuhën anglishte, i cili i referohet studentëve amerikanë në kuadër të literaturës, qoftë edhe të asaj alternative. Prandaj, këtu është për mua shqetësimi, sa ka arrit shkenca jone cila e financohet prej shtetit, që të krijoj vepra cilat do t'jenë në gjendje të prezentojnë mendimin ton shkencor jashtë. Unë mendoj që edhe gjithë e din, se edhe ato, edhe historia e popullit shqiptar viteve 50-60 dhe një farë rishkrimi që është bo vitit 2000-2007, nuk janë përputhje me kërkesat akademike shkencore jashtë. Edhe kjo është ajo që neve duhet nga brengosë. Po them prapë, unë jam historian i pamvarë, kom shkru disa vepra, kom shkru historinë e Kosovës në 8 volume, Dardanin, Macedonin. Jënë përkësy edhe sot jënë literaturë në shumë universitetet e botënore. Gjithë akademi të shkencave në rajon, Kroacisë, Slovenisë, madje dhe Akademia Shkencave të Serbisë, i kanë trajtu veprat e mija dhe kanë dhonë mendime rreth kësaj, përveç Akademisë në Kosovë dhe institucionet Kosovë. Për fatë mirë, dy vitit e fundit, Akademia Shkencave në Shqipëri dhe Akademia Studime Albanologjike e kanë formulu veprat e mija dhe në një farë kanë fillu të trajtojnë. Por prapë të kthehen të kjo çështje e cila për mua është brengose, se çfarë do të jetë statuti i krijuesve jashtë institucioneve në kuadër të studimeve albanologjike. A do të përkrahen projektet e tyre? A do të trajtohen ata me dignitetin që meritojnë? Apo do të trajtohen kështu si jashtë të jashtëm dhe pa ndonjë... Kjo është ajo që mund të më intereson.